26 marsi, Dita e Demokracisë, shënon momentin historik ku për herë të parë gjatë regjimit komunist një popull i tërë u ngrit kundër diktaturës dhe shtypjes. Fatkeqësisht, kjo datë nuk është njohur zyrtarisht dhe shpesh është injoruar nga qeveritë ndër vite, pavarësisht se është një nga momentet kyçe që çoi në rrëzimin e sistemit komunist. Kavaja nuk u ngrit rastësisht kundër regjimit, ajo dha edhe një dëshmor të lirisë, Josif Budon, i cili u flijua në lulen e rinisë për idealin e demokracisë. Megjithatë, qyteti i Kavajës nuk e ka harruar këtë ngjarje. Çdo vit kjo ditë përkujtohet me aktivitete të organizuara nga Bashkia Kavajë, duke e bërë qytetin krenar për historinë e tij. Të gjithë kryetarët e bashkive ndër vite kanë mbajtur gjallë këtë përkujtim, pavarësisht mungesës së njohjes nga institucionet qendrore. Kryetari aktual i Bashkisë Kavajë, zoti Fisnik Qosja, ka vlerësuar sakrificën e qytetarëve të Kavajës dhe bijve të saj në të kaluarën, duke pranuar se kjo ditë nuk ka marrë vlerësimin e merituar. Për këtë arsye, ai ka premtuar ndërtimin e një memoriali kushtuar 26 marsit, përveç bustit të Josif Budës dhe Indrit Carës. Vitin që vjen, edhe të gjithë vitet që do vinë më pas, Kavaja 26 marsin do të festojë si asnjëherë tjetër. Ne mbas sa ditësh inaugurojmë bustin e Indrit Carës, njeriu që luftoi, që dha jetën për lirinë e Kosovës, për lirinë e Shqipërisë dhe për të ardhmen e Shqipërisë. Do t'i bëjmë një bust aty siç e meriton, për ta gdhendur më së miri vlerat dhe traditat e një kavajasi realisht siç e meriton, që përballet me çdo luftë dhe me çdo detaj që ne do të ecim përpara dhe qyteti i Kavajës do të ecë përpara. Pra, është një bir i Kavajës që Indrit Cara do të jetë këtu, do të muroset në piedestalin e lirisë dhe demokracisë së Kavajës. Gjithashtu, më 10 korrik kemi datën e të rënë dëshmorit të parë demokracisë, Josif Buda, një tjetër kavajas heroik, i cili dha jetën për demokracinë, që u përball me sampistat, me regjimin, siç ju e dini. Kryetari i shoqatës 26 Marsi, zoti Tahir Okshtuni, ka theksuar rëndësinë e kësaj dite, duke e cilësuar atë si një ngjarje të rrënjosur thellë në shpirtin e atyre që e përjetuan. Ai ka bërë thirrje që në 26 mars të mbetet një burim krenarie edhe për brezat e rinj, të cilat duhet të njohin dhe të vlerësojnë sakrificat e paraardhësve të tyre gjatë represionit komunist. Kavaja nuk i duron padrejtësitë. Gjithmonë ka qenë një qytet që ka besimin në Zot, ka besimin në familje dhe në ligj. Ne sot e përkujtojmë këtë datë. Historia, një popull që nuk shkruan historinë e tij humb. Kështu që edhe Kavaja, në qoftë se nuk e shkruajmë historinë ashtu siç është, edhe ne pak nga pak brezi jonë po i vjen fundi, por historia duhet shkruajt siç është. Kavaja është qytet që nuk duron padrejtësinë. Në nderim të kësaj dite, në tingujt e bandës frymore, drejtuesit dhe përfaqësuesit politik të qytetit vendosën kurora me lule pranë bustit të Josif Budës, duke përkujtuar veprën e tij. Aktivitetet e organizuara nga Bashkia Kavajë do të vijojnë gjatë gjithë ditës me koncerte, ekspozita fotografike dhe piktura në ambientet e Pallatit Kulturës, si dhe me garën tradicionale cikliste, e cila tashmë është bërë një simbol i kësaj feste. Kryeministri Edi Rama gjatë një takimi në Shkodër ka bërë të ditur të enjten se Partia Socialiste do të prezantojë programin e saj politik për dekadën e ardhshme, të titulluar Shqipëria 2030. Sipas tij, ky program do të paraqesë vizionin dhe reformat për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Nesër ne kemi shpalosjen e Shqipërisë 2030 bashkë me gjithë grupin e deputetëve, për t'i dhënë një perspektivë me piketat kryesore natyrisht, sepse ndryshe nga të tjerët që bëjnë programe elektorale, ne kemi një program që për çdo fushë kemi një mal me strategji, me plan, me të gjitha, kështu që është shumë masiv programi ynë, është program qeverisës dhe ne qeverisim, ne nuk jemi. Ai theksoi se një shumicë e fortë e qeverisjes është e domosdoshme për të garantuar rrugën europiane të vendit. Që i thot Brukselit dhe i thot të 27 vendeve: ne, populli shqiptar, duam urgjent të hyjmë në Bashkimin Evropian dhe prandaj e mbështesim këtë forcë politike, pavarësisht se nuk jemi të gjithë me këtë forcë politike, siç shqiptarët mbështetën Partinë Demokratike. Ndërkohë, paralajmëroi edhe ata anëtarë të Partisë Socialiste që abuzojnë me pushtetit. Fuqinë që i jep populli përmes Partisë Socialiste për të bërë punë jo. të ndershme mbas shpinës tonë, të shkojë atje ku ka vendin. Është shumë e thjeshtë, nuk ka asnjë gjë për të për të pasur dyshime dhe dilema. Por kjo është një propagandë e vazhdueshme bum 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 bum. Mesazhin për partitë e reja dhe mbështetjen për kandidatet femra. Nuk diskutohet që s'kam asnjë akuzë për të bërë, sepse unë e di se si mund të ndodhi, nuk kam pas dijeni. Por kanë dalë rrugëve kanë kërku njerëz. Merr, merr babën, merr xhajën, merr vllain, merr atë, pastaj kë do kapin ndonjë tjetër me mush listën. Edhe çfarë do t'i japësh atyre? Puna e tyre që bëjnë ça të duan, të hanë, të hanë kokat me njëri tjetrin nga ajo anë. Po unë këtu e kam për ata që janë Rama komentoi edhe për partitë e reja që po garojnë në zgjedhje duke ironizuar me faktin se disa prej kandidatëve të tyre janë prekur nga ligji i dekriminalizimit. Në një deklaratë për mediat, ish-kryeministri Sali Berisha publikoi programin e tij për bujqësinë duke premtuar një rritje të ndjeshme të subvencioneve për fermerët dhe largimin nga Ballkani i Hapur, të cilin e akuzoi si një skemë që ka dëmtuar prodhuesit vendas. Subvencionoj për çdo njësi prodhimi kokë bagëti dhe fidan të mbjellë fermer dhe Rritje për këtë qëllim e fondit për subvencionimin direkt fermerëve nga 5% e shpenzimeve buxhetore të shtetit në apo 31 milionë që është de facto se është 5.8 po tjerat i merr administrata, totali pra, rritja nga 0.5 në 3.5 sa është niveli mesatar i rajonit. 2. Mbrojtje sezonale e prodhimeve bujqësore. 3. Dalje e menjëhershme e Shqipërisë nga Ballkani i Hapur që po rrënon prodhimin bujqësor dhe blegtoral shqiptar dhe zbatimi i të gjitha detyrimeve që rrjedhin nga procesi i Berlinit dhe procesi i integrimit europian. 4. Karta e ID-së do të jetë nipti i fermerit, mbështetje direkte subvencion të sipërmarrësve në sektorin e bujqësisë, blegtorisë, ku çdo fermer do do identifikohet me një nip. Berisha sulmoi ashpër kryeministrin Edi Rama duke e akuzuar për shpenzime të luksit dhe për neglizhencë ndaj sektorit bujqësisë. Ai e sfidoi Ramën në një debat publik televiziv mbi këto çështje duke e cilësuar politikën e qeverisjes për fermerët si një dështim total. Me këtë program, ish-kryeministri synon të fitojë mbështetjen e fermerëve dhe sipërmarrësve të bujqësisë në prag të zgjedhjeve të ardhshme. Prokuroria e Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar ka shtyrë për herë të tretë hetimet ndaj ish-zëvendëskryeministrit Arben Ahmetaj, duke i dhënë vetes një afat deri në 23 qershor për të mbledhur provat e nevojshme në këtë dosje të bujshme. Ahmetaj akuzohet për veprat penale, pastrimit të parave, fshehjes së pasurisë dhe korrupsionit pasiv. Hetimet ndaj ish-zyrtarit të lartë nisën fillimisht me rolin e tij në aferën e inceneratorëve, veçanërisht në inceneratorin e Tiranës, por më pas u zgjeruan në një hetim të thellë pasuror. Ahmetaj, i cili ndodhet në arrati që prej korrikut të vitit 2023, u shpall në kërkim nga Prokuroria e Posaçme, pasi dyshohet se gjatë kohës që mbante poste ministrore, ka marrë vendime që favorizonin sipërmarrës, të përfshirë në koncesione të dyshimta. Si pjesë e hetimeve pasurore ndaj tij, SPAK ka vendosur nën sekuestro dy vila, disa apartamente dhe llogari bankare që dyshohet se janë përfituar në mënyrë të paligjshme. Pavarësisht se ka kaluar një kohë e konsiderueshme që nga shpallja e tij në kërkim, Ahmetaj vijon të mos bjerë në duart e autoriteteve, ndërsa SPAK po përpiqet të përmbyllë hetimin duke siguruar prova shtesë mbi aktivitetin e tij të dyshuar kriminal. Tetë punonjës të një kompanie telefonike, mes tyre një drejtues departamenti, janë proceduar penalisht nga policia për moskallëzim krimi, pasi nuk raportuan në organet kompetente një tentativë grabitjeje të ndodhur në ambientet e kompanisë më 25 dhjetor. Sipas hetimeve paraprake, rreth orës 02:30 të mëngjesit, dy persona të maskuar hynë në ambientet e kompanisë duke dëmtuar drynin e derës së pasme. Ngjarja u konstatua nga punonjësit e sigurisë së brendshme, i cili nuk u raportua tek autoritetet, por njoftoi vetëm drejtuesin teknik dhe punonjësit e shoqërisë private të sigurisë fizike që mbanin në ruajtje objektin. Më tej, policia ka zbuluar se edhe përfaqësues të tjerë të kompanisë ishin në dijeni të incidentit, por nuk e kallëzuan atë. Ndërkohë, ende nuk dihet cili ishte qëllimi i grabitjes dhe nëse ata arritën të merrnin diçka. Sipas deklaratave të kompanisë, nuk janë vjedhur sende dhe nuk janë shkaktuar dëme materiale, por mosnjoftimi i menjëhershëm i policisë ka ngritur dyshime mbi trajtimin e çështjes nga vetë stafi i kompanisë. Hetimet vijojnë për të zbuluar rrethanat e plota të ngjarjes dhe për të përcaktuar përgjegjësinë e personave të përfshirë. Ish-deputeti i Partisë Demokratike Ervin Salianji ka reaguar pas vendimit të Prokurorisë së Tiranës për të dërguar në gjykim dosjen e ish-drejtorit të Departamentit të IT-së dhe Policisë së Shtetit Ervin Muça lidhur me rrjedhjen e të dhënave nga sistemi i identifikimit të pasaportave dhe vizave. Salianji ka theksuar se arrestimi i Muçës është një dëshmi e punës së Komisionit Hetimor Parlamentar që ai drejton, ku u dokumentua pasiguria dhe keqpërdorimi i administratës shtetërore për mbrojtjen e të dhënave të rëndësishme shtetërore. Salianji ka kërkuar që SPAK të marrë në dorë këtë çështje dhe të bëjë një hetim të thelluar për të zbuluar përfituesit e vërtetë të këtij skandali. Ai ka theksuar se ndërhyrja në sistemet kompjuterike dhe kopjimi i të dhënave të rëndësishme ka cënuar sigurinë kombëtare. Sipas tij, vetëm kryeministri Edi Rama ka fuqinë të imponojë që kjo çështje të mbetet në sirtarët e Kuvendit dhe të mos i dorëzohet SPAK-ut për hetime të mëtejshme, siç është detyrimi ligjor dhe kërkesa e Komisionit Hetimor. Në reagimin e tij, Salianji ka theksuar se arrestimi i Muçës është një tentativë për të fshehur këtë skandal dhe për të larguar vëmendjen nga përgjegjësia e vërtetë, përfshirë kryeministrin Edi Rama, të cilin ai e konsideroi si përfituesin kryesor të këtij akti. Salianji ka ripublikuar disa nga gjetjet e Komisionit Hetimor, duke kërkuar që SPAK të kryejë hetime më të thelluara dhe të zbulojë të vërtetën e plotë të kësaj çështjeje. Në kuadër të mandatit të ri qeverisës, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka premtuar ndarjen e 1 miliard eurove për forcat e sigurisë së Kosovës. Ky fond synon të përshpejtojë modernizimin e ushtrisë, duke trefishuar investimet në armatim dhe katërfishuar trajnimet ushtarake jashtë vendit. Kurti ka theksuar se tashmë janë blerë dronë luftarakë Bayraktar dhe është nënshkruar kontrata për funksionalizimin e fabrikës së municioneve. Gjithashtu, Kosova synon të prodhojë dronë ushtarakë Made in Kosova, duke krijuar një industri vendase të mbrojtjes. Në vitin 2024, buxheti i ndarë për Ministrinë e Mbrojtjes ishte 153 milionë euro, ndërsa këtë vit ai ka arritur në 207.8 milionë euro. Për më tepër, Kosova është në proces të blerjes së më shumë se 200 sistemeve kundër-tank me vlerë 75 milionë dollarë, si dhe helikopterëve Black Hawk nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky angazhim për furnizimin e mbrojtjes vjen në një moment kyç për Kosovën, ndërsa vendi është në pritje të krijimit të institucioneve të reja për zgjedhjet parlamentare të 9 shkurtit. Edhe pse partia e Kurtit, Lëvizja Vetëvendosje, ka fituar zgjedhjet, ajo nuk ka siguruar mjaftueshëm mandate për të formuar e vetme qeverinë, duke e lënë të hapur çështjen e negociatave për koalicion. Ekspertët e sigurisë vlerësojnë se investimet e reja në fushën e mbrojtjes do të rrisin kapacitetet operacionale të Kosovës dhe do të kontribuojnë në forcimin e partnerëve me NATO-n dhe shtetet perëndimore. Më 18 mars, Kosova, Shqipëria dhe Kroacia nënshkruan një deklaratë të përbashkët për bashkëpunimin në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes, duke hapur rrugën për thellimin e marrëdhënieve në këtë sektor mes tre vendeve. Sipas qeverisë së Kroacisë, kjo nismë është e hapur dhe për partnerët e Bashkimit Europian dhe NATO-s, që synojnë të kontribuojnë në ndërtimin e sigurisë dhe stabilitetit në Europën Juglindore. Qeveria kroate ka theksuar se marrëveshja nuk ka për qëllim krijimin e një aleance ushtarake, por ka si synim forcimin e bashkëpunimit në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë në rajon. Përveç përfitimeve të mundshme nga kjo nismë, ajo që ka shkaktuar reagime të forta në Serbi, presidenti serb Aleksandër Vuçiç e ka cilësuar marrëveshjen si një veprim që hap një garë armësh në rajon dhe si një shkelje të marrëveshjes nënrajonale të vitit 1996, e cila synonte të ruante ekuilibrin ushtarak në Ballkan pas luftërave të viteve 90. Ai ka paralajmëruar se Serbia do të ndjekë me vëmendje zhvillimet e mëtejshme dhe ka lënë të hapur mundësinë për një përgjigje diplomatike ose ushtarake ndaj kësaj lëvizjeje. Nga ana tjetër, NATO e ka komentuar nënshkrimin e marrëveshjes duke e cilësuar atë si një marrëveshje trepalëshe mes tri vendeve, pa dhënë ndonjë vlerësim më të gjerë mbi ndikimin e saj në rajon. Ndërkohë, Kosova dhe Shqipëria e shohin këtë marrëveshje si një hap të rëndësishëm drejt forcimit të kapaciteteve të tyre mbrojtëse dhe integrimit në strukturat euroatlantike. Megjithëse ende nuk ka një reagim zyrtar nga Bashkimi Europian, analistët politikë e shohin këtë nismë si një përpjekje për të forcuar stabilitetin dhe sigurinë rajonale në një kohë kur Ballkani po përballet me tensione të rritura dhe pasiguri gjeopolitike. Në të ardhmen, mbetet për t'u parë nëse vende të tjera të rajonit do të bashkohen në këtë iniciativë, apo nëse do të ketë një përshkallëzim të tensioneve diplomatike mes Serbisë dhe vendeve pjesëmarrëse. Protestat kundër qeverisë kanë hyrë në natën e 7 në Stamboll dhe qytete të tjera turke, duke sjellë një mobilizim masiv opozitar pas arrestimit të kryebashkiakut Ekrem Imamoglu. Qindra mijëra qytetarë janë mbledhur në sheshe, rrugë dhe kampuse universitare, duke kërkuar lirimin e tij dhe duke brohoritur kundër presidentit Recep Tayyip Erdogan. Kjo valë demonstratash është më e madhe në një dekadë, pavarësisht arrestimeve të shumta dhe ndërhyrjeve të ashpra të policisë. Jashtë bashkisë së Stambollit, protestuesit ndezën flakadanë në shenjë simbolike të rezistencës, ndërsa forcat e sigurisë monitoruan nga. nga afër situatën. Presidenti Erdogan ka reaguar me tone të forta, duke akuzuar protestuesit për përpjekje për të destabilizuar vendin. Ata që terrorizojnë rrugët tona dhe duan ta kthejnë këtë vend në kaos nuk kanë ku të shkojnë. Ne nuk do të lejojmë që rinia të përdoret nga organizata terroriste apo individë të korruptuar, deklaroi ai. Pavarësisht ndalimit të tubimeve nga autoritetet, protestat kanë vijuar kryesisht në mënyrë paqësore. Megjithatë, forcat policore kanë përdorur shkopinj dhe gaz lotsjellës për të shpërndarë turmat, duke arrestuar mbi 1400 persona deri më tani. Liderë të opozitës, grupe të të drejtave të njeriut dhe zyrtarë europianë e kanë cilësuar ndalimin e Imamoglut si një akt të motivuar politikisht dhe një sulm ndaj demokracisë në Turqi. Në kushtet e tensioneve në rritje, mbetet e paqartë se si do të evoluojë situata dhe nëse qeveria do të përshkallëzojë masat kundër protestuesve apo do të bëjë lëshime për të qetësuar krizën. Turqia dhe Shtetet e Bashkuara po përpiqen të tejkalojnë pengesat që kanë ndikuar në bashkëpunimin e tyre në industrinë e mbrojtjes. Kjo u konfirmua nga një burim i Ministrisë së Jashtme turke pas takimeve të zhvilluara në Uashington mes përfaqësuesve të lartë të dy vendeve. Ministri i Jashtëm turk, Hakan Fidan, nisi një vizitë dyditore në SHBA, ku u takua me Sekretarin e Shtetit, Marco Rubio, dhe zyrtarë të tjerë amerikanë. Në këtë vizitë, Fidan pritet të kërkojë administratës Trump heqjen e sanksioneve ndaj Turqisë dhe rikthimin e saj në programin e avionëve luftarakë të gjeneratës së fundit. Vizita e kryediplomatit turk vjen në një moment kur Turqia po kërkon përmirësimin e marrëdhënieve me SHBA-në, veçanërisht pas një periudhe të ftohtë gjatë administratës Biden, e cila kishte mbajtur distancë nga Ankaraja për shkak të afrimit të saj me Rusinë. Nën administratën Trump, Turqia shpreson për një qasje më miqësore dhe rikthimin e partneritetit strategjik në industrinë e mbrojtjes. Gjatë takimit mes Fidan dhe Rubio, palët shprehën qartë vullnetin për të hequr pengesat që kufizojnë bashkëpunimin në këtë fushë. Sipas burimeve diplomatike, pritet të zhvillohen bisedime teknike për të adresuar sfidat ekzistuese dhe për të gjetur zgjidhje konkrete. Vizita e Fidan ndodhi gjithashtu në një moment kritik për presidentin turk Recep Tayyip Erdogan, i cili po përballet me protesta të mëdha pas burgosjes së rivalit të tij politik, Ekrem Imamoglu. Kjo situatë e brendshme dhe përpjekja për afrimin me SHBA-në janë tregues të strategjisë së re të Ankarasë për të balancuar marrëdhëniet ndërkombëtare dhe për të siguruar mbështetje në fushën e mbrojtjes. Pasi Izraeli rifilloi sulmet në Rripin e Gazës, OKB-ja vendosi të shkurtojë stafin e atjeshëm ndërkombëtar për shkak të shqetësimeve për gjendjen e sigurisë. Organizata e Kombeve të Bashkuara po redukton rreth një të tretën e personelit të saj ndërkombëtar në Rripin e Gazës për arsye sigurie. Sekretari i Përgjithshëm Antonio Guterres nuk mund të garantojë sigurinë e personelit të OKB-së, tha zëdhënësja e OKB-së Alessandra Vellucci në një konferencë për shtyp në Gjenevë. Prandaj rreth 30 nga 100 punonjës ndërkombëtarë në Rripin e Gazës do të tërhiqen nga kjo zonë. Fjala është për personelin e Programit Botëror të Ushqimit, Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe Fondit të OKB-së për Fëmijë. Kjo masë merret pasi Izraeli rifilloi sulmet në Rripin e Gazës. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë të drejtuar nga Hamasi javën e kaluar prej sulmeve janë vrarë të paktën 792 vetë, kryesisht gra dhe fëmijë. Megjithëse Izraeli ka shprehur dyshime mbi shifrat dhe numrit të vdekjeve të njoftuara nga Ministria e Shëndetësisë në Gazë, organizatat ndërkombëtare si OKB-ja konsiderojnë ato mjaft të besueshme. Ushtria izraelite i ka shtuar kërkesat për evakuim drejtuar dhjetëra mijëra banorëve të zonës bregdetare të Rripit të Gazës. Banorëve të të gjithë qyteteve kufitare në veri u është kërkuar të evakuohen, njoftoi ushtria izraelite. Nga zona kishin pasuar sulme me raketa në drejtim të Izraelit. Qytetet e prekura janë Jabalia, Beit Lahia, Beit Hanun dhe Shajja në veri, si dhe zonat në Khan Yunis dhe Rafah në jug. Izraeli ka krijuar dhe një institucion të ri në varësi të Ministrisë së Mbrojtjes së Izraelit, detyra e të cilit është të përgatisë largimin vullnetar të banorëve të Rripit të Gazës, por në vende të treta në mënyrë të sigurt dhe të kontrolluar. Atyre që dëshirojnë të largohen nga zona e rrethuar bregdetare palestineze në brigjet e Detit Mesdhe, duhet t'u mundësohet largimi në përputhje me ligjet izraelite dhe ndërkombëtare, si dhe ato në përputhje me vizionin e presidentit amerikan Donald Trump, tha Ministria Izraelite e Mbrojtjes në një deklaratë. Rusia kreu një sulm masiv ajror ndaj Ukrainës gjatë natës, duke synuar portin strategjik të Mykolaivit dhe qytetin qendror Kryvyi Rih. Sipas autoriteteve ukrainase, ky ishte sulmi më i madh me dron në Kryvyi Rih deri më tani. Gjatë këtij sulmi, ushtria ruse lëshoi 117 dronë, nga të cilët forcat ukrainase raportuan se rrëzuan 56, ndërsa 48 të tjerë u devijuan me luftë elektronike. Kryebashkiaku i Mykolaivit raportoi ndërprerjen urgjente të energjisë pas sulmit, ndërsa në Kryvyi Rih, dronët shkaktuan zjarre dhe dëme materiale, por. pa viktima. Sulmet ndodhën pavarësisht njoftimit të së martës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës se kishte arritur një marrëveshje të veçantë me Ukrainën dhe Rusinë për të ndaluar sulmet mbi Detin e Zi dhe objektivat energjitike. Nuk është e qartë kur dhe si do të hyjnë në fuqi këto marrëveshje. Ndërkohë, Ministria ruse e Mbrojtjes pretendoi se njësitë e saj të mbrojtjes ajrore shkatërruan nëntë dronë ukrainas gjatë natës, përfshirë dy mbi ujërat e Detit të Zi. Nuk pati një reagim të menjëhershëm nga Kremlini për sulmet në Ukrainë. Territori shqiptar për datën 27 mars 2025 parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm. Sipas të dhënave meteorologjike, territori shqiptar pritet të ketë një ditë me vranësira dhe reshje shiu. Temperatura minimale parashikohet të jetë 3 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale pritet të arrijë deri në 17 gradë Celsius. Era pritet të fryjë nga jugperëndimi me një shpejtësi maksimale e cila do të arrijë deri në 15 metra për sekondë, çka do të krijojë dallgëzime nga 2 deri në 4 ballë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër, 10 deri në 15 gradë Celsius, Kukës, 8 deri në 12 gradë. Peshkopi, 6 deri në 10 gradë Celsius. Tiranë, 10 deri në 16 gradë. Durrës, 10 deri në 14 gradë Celsius. Kavajë, 10 deri në 15 gradë. Elbasan, 8 deri në 17 gradë Celsius. Berat, 9 deri në 16 gradë. Korçë, 3 deri në 9 gradë. Vlorë, 9 deri në 15 gradë Celsius. Gjirokastër, 5 deri në 10 gradë. Sarandë, 11 deri në 14 gradë Celsius. Territori i Kosovës parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm për datën 27 mars 2025. Territori i Kosovës gjatë ditës do të ketë reshje të shumta shiu në të gjithë territorin. Temperatura minimale parashikohet të jetë 7 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale pritet të arrijë deri në 15 gradë Celsius. Era do të fryjë kryesisht nga juglindja me një shpejtësi maksimale e cila do të arrijë deri në 8 metra për sekondë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë, 8 deri në 15 gradë Celsius. Podujevë, 8 deri në 15 gradë. Skënderaj, 8 deri në 12 gradë Celsius. Pejë, 8 deri në 11 gradë. Prishtinë, 8 deri në 13 gradë Celsius. Gjakovë, 8 deri në 12 gradë. Malishevë, 8 deri në 12 gradë Celsius. Gjilan, 8 deri në 15 gradë. Ferizaj, 8 deri në 14 gradë Celsius. Kaçanik, 8 deri në 13 gradë. Suharekë, 9 deri në 14 gradë. Prizren, 7 deri në 10 gradë Celsius.